U gradeci do të ketë një plan të përgjithshëm vendor deri në vitin 2031. Një gjë e tillë është miratuar në mbledhjen në jashtëradhe të Këshillit Bashkiak të Pogradecit. Për kryetarin e këtij këshilli, Pogradeci pas viteve 90 nuk ka pasur një plan të përgjithshëm vendor, por vetëm plane pjesore. Dërsa tashmë bashkia do të ketë fatin të zbatojë për një periudhë 11 vjeçare planin e ri për të gjithë territorin e kësaj bashkie. Pas viteve 90 Pogradeci nuk ka punuar me një plan të përgjithshëm vendor, por ka punuar me plane pjesore. Gjë që ka cënuar edhe ndërtime dhe infrastrukturën në qytet, sot kemi shansin e mirë që ne kemi miratuar planin e përgjithshëm vendor të Pogradecit. Në të gjitha detajimet të këtij plani, kemi parë të ardhmen e qytetit Pogradecit, vizionin e tij, ndaj besoj se qyteti Pogradecit dhe të gjitha rrethinat e tij do të marrin një zhvillim për një periudhë nga ky vit deri në vitin 2031. Për nën kryetarin e bashkisë Paskalino Ziko, miratimi i këtij plani është një perspektivë re që do t'i hap rrugën zhvillimit të bashkisë së Pogradecit. Më në fund bashkia e Pogradecit arriti që të kalojë në këshillin bashkiak planin përgjithshëm vendor të qytetit, një pikë shumë e rëndësishme kjo që do t'i hap rrugën një perspektive të re të zhvillimit të qytetit Pogradecit. Plani parashikon zhvillimin strategjik të qytetit Pogradecit në 15 vite të ardhshme dhe jap rrugën, siç e theksohem përpara, zhvillimeve të reja dhe investitorëve që janë interesuar për të investuar në qytetin e Pogradecit. Plani përfshin gjithë territorin e bashkisë të madhe, duke përfshirë qytetin e Pogradecit, por edhe gjithë njësitë administrative. Parashikon polet e reja turistike përgjatë Bregut Liçeni, parashikon mënyrën dhe tipologjinë e ndërtimeve që do të ketë zhvillimi, parashikon rritjen e ri rrugor dhe mënyrën e re të lëvizjes në qytetin e Pogradecit, parashikon zonat e mbrojtura, parashikon parqet e reja dhe çdo gjë tjetër të nevojshme për zhvillimin e qytetit, por mbi të gjitha vendos zhvillimin në shina të qëndrueshme. Pra do të kemi një zhvillim të qëndrueshëm të qytetit, nuk do shmangim zhvillimet kaotike apo të paplanifikuara të ndërtimeve apo edhe të gjitha të zhvillimeve në funksion të ekonomisë, lagjeve historike, të sorteve turistike apo dhe zhvillime të tjera që do të ketë nevojë ky qytet në vitet e ardhshme. Miratimi i planit të përgjithshëm vendor të Pogradecit ishte e vetmja pikë e rendit të ditës në mbledhjen e Këshillit Bashkiak dhe u miratua me unanimitet votash.